Replik, zoti Kurti. Si kur tishim pandikim, nuk do ta kishit marur mundin përgjigjeshit. Pra ju e demantoni vetën, sa her që flisni, s'ka nevoj që demantoni dikush tjetër, ka që inteligencë dhe logik keni. U tha që po ju ofendoj, dhe mësus gërdhini. U tha që po ju ofendoj, po nuk mund t'ju ofendoj juve për drejsa ju s'keni dignitet. Ofendimi presupozon që subjekti në anën tjetër ka dignitet. Unë çfarë do konstatimi që i bëj për juve, kur s'muj mi ofendu. Prandaj nëse ju thoni që unë pi ofendoj, ju po gënjeni. Nuk jam duke ju ofenduar, jam duke konstatuar si shjeni, pra paqaver. Matutje, ne se kemi kundërshtu autostradën, po i kemi kundërshtu hajnat që po vjedhin në autostradën e kombit në emër të kombit. Tre fishi i çmimit, ju po vjedhni në emër të kombit. Kjo s'ka të bëjmë asgjë kombëtare. Njësoj aeroportin e Prishtinës, ja keni ngjitë emrin e komandantit Adem Jashari, e keni bot djalin e Homzës drejtor të bordit për me shit ma shpejt e ma kolaj. Ju edhe në përmendoret e dëshmorve në tendera vjedhni. Jeni hajna tipik, hajna klasik. Tjetra, është evidente që qytetarët janë të ofenduar me këtë shiti që po e bëni të distribucionit të kekut. Dhe kjo është një krim për cilin drejtësia dhe gjyqësia e një shtetit të së drejtës nesër do të veprojmë mbi juve. Kjo është domosdoshme dhe e pashmangshme. Për këtë ju duhet shkoni në burg, sepse kjo është krim. Me shit për 26.3 milion kejt rjetin e Kosovës të energjisë elektrike, kjo është krim. Prandaj, mos u zgërdhini, po bëhu një njëri serioz, se gjendja është serioze, mos u zgërdhini, kryeministër, nuk jeni as serioz dhe as i sinqert. Ju s'mund ta përfaqësoni qytetarën e Kosovës me këtë zgërdhirje.